cena de que nasce a árvore. E o Lutam Shurtam levou e beijou a árvore. E o Lutam Shurtam chamou a árvore. Vena. Unë e thashtë dhe sot që jam i qikë mërzit dhe jam i zhgënjyra nga mënyra dhe drejtimi që Donaldi vendosit jetë i kësaj gjëje. Pse e them të? E them këto sepse unë mendoj që Donaldi nëse realisht me trurin dhe me zemrë në vet i kam byll gjëra që ka, mund të gjente një lej mënyre që edhe t'ja përpësil të asaj vajzës që ofë dhe një letër. Pikërish pra, pra, në të kjo është dajo gjë që dhe unë nuk pajtojnë. Sigurisht që ne nuk kemi aparatura për të hyrë te zemrat e njerëzve dhe për të parë se kush e do kë, sa e do ky apo sa e do ai. Ne shikojmë veprimet e tyre dhe japim mendimin tonë. Sigurisht që jemi më të qetë se jemi jashtë, edhe japim mendime më të ftohta se sa dhe nuk jemi pjesë e presionit të madh që është brenda shtëpisë. Por mendoj dhe do doja shumë që Donaldi të kishte bërë një letër sqaruese, qoftë edhe për t'i treguar asaj vajzës që gjërat bashkë kemi mbyllur, qoftë dhe për respekt të marrëdhënies që kam pas. Në